Në 2015 janë rreth 40.000 familje që kanë përfituar lej legalizimit të shtëpisë të tyre, çka do të thotë se janë shumë pranë statusit të pronarit legjitim të objektit. Por kreu i legalizimeve Artan Lame premton se brenda 6 muajit të parë të këtij viti, këto leje do të kthehen në certifikata pronësie pa qenë nevojshme që qytetari të shkojë tek hipoteka. Nga rreth 40.000 lejet që janë të mbylluara deri tani, rreth 24-25.000 është bërë dhe regjistrimi në hipotekë. Pjesa tjetër, pa diskutim me falë sistemi të ri të operimit, do mbyllen brenda pjesës parë të vitit. Por një nga sfidat më të mëdha të legalizimeve është edhe përputhja të dhënave me zyrat e regjistrimit të pasurive. Aluizni do shërbej si operator në teren, të themi, për këtë pjesë, operator në teren, dhe harta që do prodhoj, matit do prodhoj Aluizni, do fiksohen pastaj në hipotek, pra pasi të rakordohet si pas me koordinata me tëra, për gjithmonë. Pra, në një farë mënyre, ne po bëjmë një punë që do jetë një rilevim që do jetë i përjetëshëm dhe do të depozitohet, dhe nga kjo pikpamje themë është historik dhe është një përgjegjësi e jashtëzakonshme ekipeve të terrenit që do bëjnë këtë punë. Pastaj në hipotekë do bëhet përputhja e këtij materiali. Në daljen para medjave, Lame tha se këtij viti me Bashkinë e Tiranës ka nisur të zbatohet projekti për të legalizuar edhe ato pallate me leje ndërtimi që kanë problematika të ndryshme, duke i mbajtur pen qytetarët në pasuritë që ata zotrojnë.